Dhe fakti që Zoti Berisha ndoshta mund të lërë qoftë edhe për pak banesën e tij për të dëshmuar në komisionin që po heton çështjen e çështjen Teams, le të themi, tjetër e diskutuar edhe ajo dhe natyrisht bashkë me Berishën do të jenë edhe të tjerë që pritet të dëshmojnë. Ky lajm në fakt sa mendon që ose si mund ta do ta ndryshonte atë rrjedhën dhe rutinën e Zotit Berisha tani më prej sa u bë? U bë që nga 29 dhjetori. 30 ditë. Sa muaj, pra që është. Gati 4 muaj, ha? Që është i mbyllur në shtëpi. 3 muaj që është na 4 muaj gati që është në arrest shtëpia. Do ndryshoj jo pak rutinën dhe një medaljen, me kthimin, besoj edhe me të ta shfrytëzoj edhe praninë e mediave. Mund të marrë disa leximë i lajmi. Para punës dhe më kryesore e paktën këtë vështrimin tim është që të vendoset diçka e tillë, do duhet që të votoj Partia Socialiste. Pra, ligji i ri për komisionet i morë cakton që lista dëshmitarëve votohet nga ana e komisionit. Shumicën komisionet ka Partia Socialiste. Dhe unë do të bëjë leximin tjetër që Partia Socialiste do nxirrte Berishën nga arresti i shtëpisë për të rikthyer në parlament. Pra, e kanë ata në dorë, do të shkojë ata sigurisht për të dëshmuar. Sigurisht që vendosja e Zot Berishën në planin paraprak të hetimit ka të bëjë me një deklaratë të zonë Gjulametin komisionin në mbledhje të shkuar të komisionit ku tha të trasin dëshmitarin Zot Berisha si person i cili ka folur për ndërhyrjen në sistemin Teams. Ajo deklarata sa është vendosur në planin paraprak të hetimit dhe i plan do të votohet nga ana e komisionit ku është edhe mund të themi lista e dëshmitarëve. Nëse aprovohet Zoti Berisha si dëshmitar, për më parë, atëherë Partia Socialiste nxjerr Zotin Berisha nga arresti i shtëpisë dhe e çon në komision parlamentar. Është mundur vini pra duke qenë se ai është duke vuajtur këtë arrest në ambientin e shtëpisë. Institucionet janë të pavarura nga njëra tjetër. Jemi një republikë parlamentare ku vendi institucioni kryesor i vendit, po sigurisht drejtësia është ka pavarësinë e saj. Dhe në tilla raste do të jepet aprovimi nga ana e besoj nga ana e institucionit drejtësisë, nga gjykata posaçme apo nga besoj nga gjykata posaçme, e cila do të autorizojë Zotin Berisha për të marrë pjesë në mbledhje të kuvendit. Por sigurisht nëse do duan të marrin deklaratën Zoti Berisha antar të komisionit, ka mjetet komunikimi elektronik dhe Zoom. Po të bëhet në këtë mënyrë. Tjetër kjo një nga forma. Megjithëse pak për mua ishte shumë interesante nëse Zoti Berisha do dilte nga banesa e tij për të drejtuar kuvendit në këtë lloj forme. Por si gazetar do të kishte qenë vërtet një moment interesant, sigurisht. Sigurisht marr përbasje do të kishte votuar Partia Socialiste për diçka të tillë. Mirë, çojmë se si do të shkojë. Por kemi dhe zonën e Arkita Maltezi ka qenë ndërkohë po në qendër të vëmendjes, ka qenë edhe këtu në A2 CNN ku shpresoj se po vdes, thonë za reagimi qytetar. Reagimi qytetar është varet se kush e drejton. Nëse drejton partitë politike, sigurisht nuk kanë sukses, nuk kanë dështim. Nëse është reagim thjesht qytetar spontan, nuk ka sukses akoma më të madh, sepse mund të jetë akoma më i dështuar që fatkeqësisht shoqëria shqiptare ka demonstruar shpeshherë që nuk është impulsive apo aktive ndaj zhvillimeve. Por është interesante kjo bluza me cilën ajo. Sigurisht është një lloj, mund të themi, pankarte re, e cila ka dalur në grupin e rithemelimit. Ja ku po e shohim. Ka të bëjë Lironi, lideri i opozitës, e Zoti Berisha aty. Dhe po përdoret, mund të themi, disi masivisht gjatë tyre ditëve të fundit nga ana e mbështetësve kryesorë të Zotit Berisha, sigurisht Zoti Maltezi është vajza e tij dhe një në aspektin normal tjetës, një vajzë do bënde betejen për babajnë e saj dhe sigurisht ajo vion, më themi, betejen publike, sigurisht e juridike, duke qenë se është ekspert e fushës, ka dhe bashortin që është pjesë e një ndës dosis penale si Zoti Berisha, dhe si tillë ka bërë daljet e saj publike për dhënë opinione dhe qëndrime se përket edhe mund të themi vendimeve të drejtësisë, duke qenë se është në kushte që edhe mund ta komentoj vendimin e drejtësisë, duke qenë se është palë në atë proces. Interesante është edhe mënyra se si ajo u shpreh edhe për marrëdhënien me Zotin Basha, sepse më pas kemi parë edhe reagimet e Zotit Basha në lidhje me këtë, opinion që ajo tregoi për mënyrën se si është njohur me Zotin Berisha, i thotë që unë kam njohur përtej zonjës Maltezi, pra Zotin Berisha. Është kjo ideja që ndërkohë duket sikur zonja Maltezi do të mbajë paksa distancë ndaj kundërshtarit të brendshëm që bletemi babait saj apo jo. Është pyetja kush e solli Zotin Basha në Partinë Demokratike? Kush e solli Zotin Basha në Partinë Demokratike? Zonja Maltezi u pyet edhe për këtë nëse ka qenë ajo personi i cili e ka sjellë Zotin Basha në Partinë Demokratike, duke qenë se të dy kanë punuar në Kosovë. Përgjigjja e saj ishte që Zoti Basha është takuar me strukturat e Partisë Demokratike, dëshironte të ishte pjesë e Partisë Demokratike dhe se tillë u bë. Ndonse kishte pasur një ofertë nga një parti tjetër opozitare e kohës. Sigurisht që kur janë kundërshtar politik, palët ndonjëherë flasin edhe më shumë, por ndonjëherë edhe ruhen më shumë pasi politika ka treguar që kundërshtarët ndonjëherë bën dalat në momente të caktuara. Më sa duket këto dy palë nuk ose kanë kaluar, mund të themi, atë ekstremizmin total të akuzave apo kundër akuzave, sa kohë që
nuk duhet mohuar që Zoti Basha për një pjesë madhe kohës ka qenë pjesë e mund themi artikulimin publik e Zotit Berisha si fajtor të situatës, edhe ku ndodhet aktualisht, edhe pse u shpallën grada, edhe pse hoqi nga grupi parlamentar, pse pezulloi faktikisht në shtator 2021-in, etj etj. Pavarësisht kësaj do ishte mirë që ne kemi përmendur gjithashtu që demokratët nëse kanë një ideologji, ideologjia do t'i bashkojë palët, jo do t'i ndajë dhe ata do të gjejnë mund themi rrugën e bashkimit të bashkëpunimit brenda një subjekti politik i cili tashmë duket se është në kushtet që do të ndezi motorët elektoral, pasi edhe zgjedhjet nuk është se janë fort larg tashmë nga zhvillimi i tyre.